nderuar teleshikues, ju përshëndes të gjithëve, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Belç TV. Sot më shumë se kur, njerëzit janë të dhënë pas postimeve në rrjetet sociale dhe këtë zakonisht e bëjnë më shumë adoleshentët. Problemi është se gjithë kjo kohë e kaluar në teknologji, po i bën ata të mirë. Si pas një studimi që ka përfshirë 1 milion adoleshent në SBA, për këto 25 vite është rritur tej mase kozjatja e qëndrimit dhe përdorimit të teknologjisë, duke minimizuar kështu mundësit për jetesë të shëndetshme, lumturi dhe aktivitete. Thënë shkurt sa më shumë që kalojnë adoleshentët në telefonat e tyre dhe kufizojnë kohën që kalojnë me miqtë, njerëz të dashur dhe aktivitetet e tjera, ata bën për ditë më keq në çdo sferë të jetës. Një orë në teknologji për ditë konsiderohet e mjaftueshme për të rritur fëmijë të shëndetshëm dhe jo të varur nga teknologjia, po ashtu ata do të jenë më të shoqërueshëm, do të jenë më aktiv me shoqëri dhe do të jenë më eksplorues. Në muajin dhjetor të 2020-s numërohen 113 aksidente rrugore nga 135 aksidente të ndodhura në muajin dhjetor të vitit 2019, duke ulur me 16.3% krahasuar me të njëjtën periudhë, por të një viti më parë. Në vitin 2020 numërohen 1234 aksidente rrugore nga 1498 aksidente të ndodhura në vitin 2019. Duke ulur me 17.6% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, në muajin dhjetor 2020 numri të aksidentuarve të vrarë dhe të plagosur është 147 persona nga 187 që ishte një vit më parë, duke ulur me 21.4%. Numri i të aksidentuarve në vitin 2020 është 1598 persona nga 2024 persona, duke ulur me 21.8%, krahasuar me vitin 2019. Në muajin dhjetor 2020, numri të vdekurve nga aksidentet rrugore është 13 persona, nga 24 persona të vdekur në dhjetor 2019. Në vitin 2020, numri të vdekurve nga aksidentet rrugore është 181 persona nga 227 persona në të njëjtin periudhë të një viti më parë, njoftoi Instat. Të nderuar teleshikues, këto ishin dhe materialet e përgatitura për ditën e sotme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë miru takofshim.